Ustad bylbylan ekra Jeshilane kur kënojshin për njëherë Në dimnin tonë e bujshin Ata, si ka qenë fshati jonë kur ke qenë fëmijë? Jem rrit në Kërçovë, një familje të shnosh, të mirë, s'na ka mungu asnjë sen. Kemi pas edhe të mira edhe të këqija, se e bujmë fjalën para 50 viteve, se si ka qenë në atë kohë, kushtet nuk janë të njëjta, po në përgjithësi kemi pas dashuri ndaj vendit, ndaj familjes, ndaj fëmijëve. Lum ai që hente në Popojan, njeri ai që dilte pi Popojani. Ujtin e kishte aty, nër kuam. Hoshën njat, malin njat. Trebiçova ku jem lind unë, ishte vetëm 4 shtëpia. 15 djem, mblidheshim e dridhim bashkë, rrëzoheshim në shumë mirë, ishim bashkë me gjithë kojshijat e që ishim ne, shumë mirë kalojmë. Çfarë lojat keni brit kur ishit e vogël? Qarr. Kuta. Filxhona. Plisht. Bishtak. Bishtak. Menkën. Lunjim nëpër balda, përlyeshim, shkojmë shpëja na vrejt një pastaj. What Albanian songs remind you of your youth? Moj shame e kuqe, moj shame e verdhë, dil ke kapixhiku të folim një herë. O nuk dal ke kapixhiku gjalo, me to jemi dhënau, shame të gërkova, shame s'më ke prau. Pas merak shkurte fezën. Bridh moj nose, bridh shamaj basën, dhe ke të njifshim të vim më dasëm. Nazmije Hoxhën. Fryrë Murlani me stuhi. Cilat festat ishin ma veçantat ku keni qenë fëmijë? Sti kanë lanë, na do që ky gurbjet duli lagu, braktisëm ma. Bonjim për ditë vere, bonjim si me kesha. Peni bardhën e kuq të është tjetë, e përdridhimën e venjim për qafen e për dore. Ne vaqitnim ma penin, ne i varnjim ata ke një dru që i rrejtet, ke një jemësh, se jemësh i rrejtet, ke nuk jemësh i vjetër, po ke jemësh i raj. Vajnjim e ne vanjim një ditë në Shëngjergjit. Shëngjergjin e bonjim ka njëherë, me vezat kuqe, ose i bonjim me kalem, disa me laps. Kishim nëse të zanë, me venim ke nëse zanë, me i që një në voje, na qonë me ajte oje, do të së një maje. Shëngjergj tana na vrejtë me kukureje, me dru thane, me sopra thane. Se buen të forta, si thonë. A në kërkush nga e të ma eret e një t'i vrejte, me atë sopën e thanës, tha, a ne du binte. Si thana që janë fort, në të të fortohesh, si thaja që janë e din, ashtu të gjenohesh, aty në kush ganete ma heret. Shëngjergji, ditë e verës, për Bajram bunjim ushqim tradicional. Këndagji, what food most reminds you of home? Bllago, sheqerpare, birjon, steltiash, buk me moj. Petla gjyne, birek me grush, silpajte, peta t'holla, peta me farë. Qumësht, përshesh me tomël, me kos. Bonjëm, kishim berak, birekun me grush, silpajte, mishin me lakën, groshën. Ne si ushqim kryesore ma e men groshën. Dita normale ishte ajo kur neve kishim barkun plot. Nan, dua buk, dua buk, nan, buk, buk, nan. Pse e lanë Kërçovën? Fukaralleku që neve na detyroi të hikim edhe Sigurisht edhe ligjet të cilat ishin shumë të të rënë, se nuk përballoheshin, e ne murëm rrugët e gurbetit. Ku unë kur jem rritë unë s'e kum ditë se kimi flamur ne shqiptarët. Se ishte e nalushme pi maqedojve ta përmesin flamurin. Përveç vujtjeve, po ashtu edhe arsimi, cili në familjen e ime për shembull Pinjolli, në kohënat më të vështira, ku nuk, është, ku nuk u leju mësimi shqip, baba jem, motrat e mia, vazhdun me gjithë xhajën e im, pishtar të vjetër të arsimit. Pse erdhëm këtu? Se s'kishëm. Po në ne nuk na ecën. Ma shumë fukaralleku na ka prunë. Se nuk kishte, s'kishte kesh paja bukë të anjes. Po ne ishëm pesë ne duheshte ene për ata të zanë bukë e ujë, ene për nanën, ene për babën. Tati vdiq ma tere, 10 vjet nuk i kish një, po hajt i bërë 10 vjet. Shkova u Gllaveta që ke ka Mavrova, ka Levnova. Ene unë finje ke hanjën lopët barë natën, e një copë i thomi një grat. Qysh ke hjek ma shumë ku ke ardhë në Amerikë? Punojmë ditna me mramë, nuk kishëm ku të flimë, banesë nuk kishëm. Ene flinjesh Mjedis të kuzhinës, to grilli ka është to steel table, unë mjedis flinja atë, mora një derë, nuk kishte as jastek, as qeve, as i sen, vetëm ke dera, shtanjë ke dera atë flinjesh, ashtu kum fjetë për 62 ditë. Erdha në Amerikë, ku mirë në Amerikë, më 73-shin. Kishte reje, 73-shin, të shte kom 75 vjetë. Pa ma rënë ka qenë, tu më kishte thonë një njeri aty në kur të kom zbrit në Kennedy Aeroport, New York. Të më thoshte mu se Mr. Baftiri, yes sir. You going to be in this country 60 years. Kur erdha në Amerikë, po bunjet zinjim buk, 13 vjet në uqi kam më një shpaj, 20 vjet. Më ka erdhë shumë zahmet se unë kishe një gocë, kujtimin e kishe të smaur, e në unë dushe ta çoj nëpër spitale. Gjuhën nuk e dinje. Dhe anglishtën s'e dinje, veç e thoshnje, please help me. Në përgjithësi, ndarja nga familja, për shembull, si fëmijë 17 vjeçar, që kur e lash vendlindjen edhe edhe në mërgim, ajo ishte një ndër kohat më të vështira kur u dava nga gjiri familjar, nga nana dhe baba, ato ishin domethonë momentet shumë tragjike, si për prindët e mi, si edhe për mu. Për shkakun që mundoheshim të mërrejmë të jemi pak ma tepër, që ta kem jetesën ma të mirë edhe unë, po edhe fëmijët e mi ta kem ma të mirë. Ne u morëm në Amerikë gjë për better life, I mean, ma mirë jetën, ta bësh. A më te një bon ma të mirë jetën, a më te harron këtë të mirën thjesht që e ke. Ti të harrove thjesht gjuhën shqip. Nuk o marre si thotë, jam pak marre. Cilat traditën duhet të ruajmë? Traditat shqiptare janë shumë të rëndësishme dhe janë shumë krenare për çdo shqiptar. Edhe asnjëherë nuk duhet t'i harrojmë, jo vetëm ne, po edhe pasardhësit tonë. Gjeneratës e sotshme është mirë që që thamë, se të mundoheni sa ma tepër kombin mos e lini. Mësoheni për kombin tuj. Flamuri shqiptar ka një kuptim shumë të rëndësishëm në popullin shqiptar. Ai bashkon gjithë trojet shqiptar. Flamuri na bi together. Bashkë. Gjithë dhe bashkë na tërmon flamuri. Si në Shqipëri, Kosovë, Maqedoni, Mal të Zi edhe diasporë. Kur e kom fjalën për diasporën, flasim për Amerikën, Italinë, Zvicrën, gjithë në përgjithësi, po. Austria, Gjermania, se shqiptarët në përgjithësi jemi të derdhur. Kjo është babës jeta ime. Ja, më nuk qaj. Gjuha shqipe. Morëje ke inglishtja vetë. Aman, When finish education, duhet të dish inglisht se diktoraj, ama kitë tanën mos e harroj. Me shqiptarët martoheni, e le të furni shqip. Po, ba, e në gjërë tatën, e që. Se unë nuk kum fol, në atë që e kum ditë inglisht nuk e kum fol, t'i mësoj fëmijët e mej, të folin shqip. Me një fjalë, gjuha shqipe, mos, har, mos e harroni gjuhën shqipe. Të shkoni ta vizitoni Kërçovën gjithmonë sa herë që të mundeni. Atje kini babgjyshin, nëngjyshin, të shkoni t'i vizitoni në të kem vdek dhe shkoni t'i vizitoni varret. Asnjëherë mos harroni rrënjën nga jeni. Kush e din si të bëhet një ditë pi ditësh dhe vi që ti në thosh ku a Kërçova, nuk e di pse, më pyet pse, unë do them ashtu, ashtu do vin një ditë, po nuk vjen, çe ke o mas dire. Në mos ki frikë.